Now please Prime Minister Edi Rama and Tashma, United States I lutem Kryeministrit Edi Rama dhe sekretarit të shtetit zotit Blinken që të pozicionohen në foltore. Shuinderuar sekretari I shtetit I dashur Toni është gjithnjë një ditë e shënuar me një rëndësi të veçantë në historinë e marrëdhënieve ndërkombëtare të Shqipërisë, dita kur një sekretar I shtetit viziton vendin tonë. Dhe në llogarinë tonë ju jeni gjashti. Por këtë herë ne kemi një vlerësim të veçantë për këtë vizitë, pasi jemi shumë të vetëdijshëm për kohën shumë të trazuar, jo vetëm në kufijtë e Evropës, por edhe në zona të tjera me rëndësi strategjike për ekuilibrat e botës ku jetojmë. Dhe rrjedhimisht për ngarkesën e posaçme të agjendës tuaj. Dhe fakti që ju gjetët kohë dhe njëkohësisht edhe e patë të nevojshme që të ndaleni në Tiranë është për ne një shenjë shumë e rëndësishme e miqësis, po edhe e vlerësimit që ju I bëni kësaj miqësie, këtij partneriteti dhe patjetër edhe këtij rajoni. Natyrisht që nuk mund mos e ndaj edhe me publikun keqardhjen që mes një darke me ne në Shqipëri dhe një darke në Mynih ku duhet nisenimi një herë, ju zgjodhët ushqimin jo dhe aq të shishëm gjerman. Por ne tonën e bëm, darkën e kishim gati. Jemi shumë të nderuar sot nga vizita e sekretarit të shtetit dhe po ashtu mund ta them pas një zbukurim diplomatik apo protokollar që jam shumë I kënaqur nga bashkëbisedimi I hapur, I thellë dhe nga niveli I ndërveprimit dhe I mirëkuptimit mes nesh.